Modeli i famshëm lezhan Rolando Lekaj dhe bashkëshortja tij kineze Teresa Lekaj janë pritur në Bashkinë e Lezhës nga kryebashkiaku Pirin Dreu, në shenjë mirënjohje për mbështetjen që ata i dhanë qytetit gjatë periudhës së pandemisë. Në takimin e zhvilluar, çifti Lekaj ka bërë të ditur se kjo mbështetje do të vazhdojë me fokus shëndetësinë, duke siguruar për Spitalin e Lezhës një aparaturë imazhërike, ndërsa kanë bërë të ditur se do të nxisin bashkëpunimin e këtij spitali me ato në Kinë, vend ku edhe jeton çifti Lekaj. Pikë saj do t'ju falenderoj për ndihmën që na keni dhënë në kohën e pandemisë. Ka qenë një ndihmë jashtëzakonshme dhe kujdesi që keni treguar për ne atëherë është ka qenë një kënaqësi jashtëzakonshme në kushtet kur nuk merrte vesh nëse do jetoshim as do jetoshim. Jam falendërues që vjen Lezhë, frekuenton Lezhën. Sepse zakonisht në botë nivele të tilla s'para e humbin kohën. Po kjo është shumë e respektueshme për ne, domethënë është diçka që ne ndihemi shumë mirë me prezencën tuaj në qytetin tonë. Kur është mundësia me bëti diçka, unë me gjithë shpirtin e zemrës me bëti diçka. Edhe kur flas diçka kam qejfë që me marr fjalën dhe me bë. Edhe përderisa se i them kapitani, kryetarit, kapitani e shprehi si tha si mundësisë, nëse mundesh ta mendim thotë që më pron të ndesh spitalin lezhë një skaner, përderisa shumë më shumë edhe tri, kur ka puna e ba një skanër për trupin, nuk mune me ba. Edhe du të më lërgu, së pozem nga Lezhë, qoftë për në Tiranë ose në vendit në Shkodër për shemë, dhe që ma thej për jo trafiket, thashem the, që shpresoj që shumë shpejt, me një mëzodit, do ta sillim në spitalin e Lezhë, edhe kështu që lezhjant, besoj tjeti një më sa do e vogël për ta, edhe mos ta kenë ma këtë qëtësim. Edhe spitali, për gjithë si edhe për në Tarmen, na jena në kontakt vazhdimisht me kryetarin, edhe shpresoj që në Tarmen tjetë edhe një hap tjetë në lidhje me pethem edhe këtë gja, që isha Allah, edhe kjo është batë sa ma shpet, në lidhje që me bë një bignazim të Lezhës me vendit ku rriu në Kinë. I pranishëm në këtë takim drejtori i Spitalit Rajonal të Lezhës Leon Kaza, ndërsa ka falendëruar çiftin Lekaj për mbështetjen, e ka cilësuar si mjaft produktive dhe lidhjen me institucionet shëndetësore në Kinë, vend që vlerësohet për arritjet në këtë sektor. Në emrin tim personal, por dhe në emër gjithë stafit të Spitalit Rajonal Lezhë, ju falenderojmë për ndihmën e dhënë në drejtim të pajisjes me masa mbrojtëse personale në kohën e pandemisë. Dhe natyrisht akoma më shumë ju falenderojmë për ndihmën të cilën ju e keni vendosur ta keni në vazhdimsi si një thirrje, të cilën e ndjeni ndaj qytetit që ju ka rritur, ndaj vendit që ju ka rritur, ndaj njerëzve që keni nevojë. Bashkia Lezhë i ka akorduar çiftit Lekaj certifikatën e mirënjohjes për mbështetjen e vazhdueshme që ata i kanë dhënë dhe vazhdojnë t'i japin Lezhës.